Doni dini sekretin e Patoko? Që nga dita e parë, jemi angazhuar që t'japim mundësi çdo përdoruesi brenda aplikacionit tonë që të paguajë në mënyrën që atij i shkon më shumë për shtat. Dhe që nga momenti i parë, ne kemi filluar të diskutojmë me Pokun. Përshëndetje. Unë jam Arbër Kadia, themelues dhe CEO i Patoko, super aplikacionit shqiptar. Që nga dita e parë jam angazhuar që të ofrojmë mënyra të shumëfishta në pagesa për përdoruesit tanë, duke filluar që nga cash tradicional, por mënyra më e thjeshtë është të paguash nëpërmjet kartës tënde. Çana dha zgjidhje shumë të mirë, të menjëhershme dhe super të thjeshtë, ka qenë Pok Business, për të dhënë një eksperiencë sa më të mirë dhe sa më të shpejtë, qoftë për ata që e përdorin për ditëshmëri, pra pasagjerët tanë, dhe jo vetëm kaq, ne e shtrim akoma më gjerë duke dhënë tregtarëve që bashkëpunojnë me ne për të patur një mënyrë e cila i lidh ata pa friksione fare. Pra, asnjë lloj problemi për ta bërë këtë gjë. Nëse do që të kesh lehtësira si në Patoko për të krijuar një llogari në të cilat të kesh transaksione nga klienti jot në biznesin tënd vetëm me një klik, atëherë vizito business.pokpay.io. Pas ta kesh krijuar këtë dhe do ta shtrish atë akoma më gjerë, mund të regjistrohesh dhe në Patoko.